Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga One Handicap Gjiu, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mbjesën e sotëm në emisionin Shtypi i Ditës dhe ju. Duke juruar të gjithëve një ditë dhe një javë të mbarë, do të kemi zgjidhje menjëherë të nisim programin, të jemi së bashku deri në orën 9 si çdo mëngjes, do të shohim titujt kryesor të gazetave për sot. Pra gjitha gazetat që kanë mbritur në redaksi, do të komunikojmë se të konë temës të ditës, pak ditë në ndaj nga nisja zyrtare kamerat Europian, kështu që merë pjesë edhe Shqipëria dhe kemë vendosur që diskutojmë fakt për Europianin në tërsi edhe për grupin e Shqipëris, pa tjetër edhe për qështje dhe tematika e zhvillimin nga aktualiteti. Edhe lëvizja mjeteve me interes që të premte në fakt e gjithë fundjave ka pasur shumë, por shumë trafik, zonat bregdetare, rritje e temperaturave, rrugët që qojnë drejt aeroportit Rinasit dhe në shumë qytetet tjera po ashtu. Spari pasyrën e shtypit, në numërin e kësaj tënë për datën 10 qershor të vitit 2024, nisi me gazetën Panorama. Zhvillimi kryesor ka të bëj me legalizimet. Listat e reja me familjet që kompensohen janë 794 përfitues. Vendimi i qeverisë zbardhet lista me pronarët përfitues nga fondi 241 milion lek për efekt kompensimi, si pasojë ndërtimeve të legalizuara. Bëhet fjalë për prona që ndër vite janë zaptuar e marrë pa të drejtë dhe më vonë legalizuar nga qeveria. Në mbledhjen e fundit, Këshilli i Ministrave miratoi një vendim për kompensimin financiar të 794 pronarëve në 12 qytete të vendit, të cilët përfitojnë nga fondi i vënë në dispozicion. Mund të lexoni më tepër në faqet 20-21. Macron shpall zgjedhje të parakoshme në Francë, para lajmërimi i Le Pen, gati të marrin pushtetin. Udhëheqësia e ekstremit të djathtë përshëndet vendimin e presidentit francez. Në foto janë pra Le Pen dhe presidenti francez Emmanuel Macron. Gjitha kjo ka ndodhur pra pasi janë zhvilluar në disa ditë me radhë, u mbyllën dje zgjedhjet në Europë, votimin në Europë pra për parlamentin e ri europian. Nuk dorëzoi kodet dhe Iza i futi 5 emra të privilegjuar në sistemin Teams. Zbulohet dokumenti roli i Malavecit. Berisha, sistemi Teams nuk kontrolonte pasaportat e disa personave me në krye trafikantin Tedi Malaveci. Në faqen 4 më lezëm e këtë zhvillim, është edhe faksimile dokumentit publikuar nga opozita dhe në këtë foto është Tedi Malaveci. Zgjedhjet Fredi Beleri drejt Parlamentit Europian si i treti më i votuar në partinë Demokracia e Re, pra Nea Demokracia të Kiriakos Mitsotakis në Greqi. Vendimi nis në 20 korik sa do të rriten pagat për 20.000 mjek dhe infermier. Reportajin nga Gjevajir Leshi në vil ku visar zhiti jepte mësim aty ku ju bëgjëma njëriut. Nga Ilir Qumani mund lexoni dishepulli i urt i fjalës së kënduar, Jorgo Papingji nga shkenca dhe egzakte tek talenti befasues për poezin dhe ngjashmëria me mogolin italian, jeta e një liriku, e lexoni më tepër këtë shkrim e Ilir Qumani në faqet 14-15. Jorita Tabaku shkruan, kemi kaluar tek opinionet e ditës, ligjbërja në funksion të pakicës, Tomo Rica Monamur nga Edison Ybi. Opinionet të kemë të qiti shojmë më në brëndësi në pjesën tjetër të programit. Ndërkohë lëm pas gazetën Panorama, të ishin gjitha zhvillim dhe pasurur në faqen e parë. Kaloj me njërë me gazetën Tema që është e radhës. Shojmë zhvillimin kryesor në gazetën Tema. Hetim gjyqtarit të Vulës, ja dha Berishës, hetim gjyqtarit të Vulës. Më në zonë në faqen 3, bëhet fjalë për Agron Zhukrin. Basha ka deklaruar me Berishën zero komunikim. Duhet të ndisht e këshillat e mija, s'ka çfar i jep në. Kryetari i PD-s Basha shprehur se me ish kryeministrin Sali Berisha nuk ka asnjë komunikim që prej shtatorit të vitit 2021. Pas lopëve, Ilir Meta nuk kursen eurot, 1.000 për çdo hektar vreshta. Rubrika Histori Dosjeri, incidenti Hotel Dajtit, ku përfshi Sokoli, djali dytë i Enver Hoxhës, shkrimi i New York Times për incidentin e 15 maj të vitit 1990. Është rubrika Histori Dosjeri në faqet 10-11. Grupi trafikantëve pajis policin me dokumente false për 10.000 euro dhe nis drejt Irlandës.
Antena brënda familjes muli befasuar nga maneti për epitafin e Faros. Si agent infiltruar, ekspozoj kokat e grupit të strukturuar kriminal, përfituan 24 shqiptarë. Kalim të opinionet e ditës, Mero Baze shkruan gjyqi për vullën e PD-së është histori politike më shumë se juridike. Nga Aladin Stafa mund të lexoni Shqipëria, emigrantët dhe bashkimi Europian. Jorida Tabaku, deputet e Partisë Demokratike, lishbërja në funksion të pakicës. Elën pas edhe gazetën Tema, duke zhvendosur me gazetën Dita. Gazeta Dita është e radhës dhe shumë zhvillim kryesor vjen nga Bedri Islami. Në foto janë Bedri Islami dhe Mero Baze. E kemi konkretisht edhe në ekran, duke parë për gjitha detajet. Pse u mërzit Mero Baze? Kjo është ajo që shkruan Bedri Islami, dhe shojmë tërsisht edhe në ekran si që kemi në këto momente. Pra, pse u mërzit Mero Baze? Leksionet patriotike nuk mund t'i bëjnë lavirësit politikë. Leksionet e patriotizmit të tashëm të Bazes janë shumë të vonuara dhe jo në adresën e duhur. Dikura i vinte kokën ku shkelnin këmbët e Berishës dhe Anasiltës, ku vinte ai këmbët, vinte mendjen Berisha. Pikërisht në atë kohë, kur Berisha bënte mëkatet e tij të mëdha që shkatruan shtetin. Faji nuk është kurdoher jetim e asë vetëm i një njeriu. Më në lezonin faqet 2-3 këtë shkrim pra nga Bedri Islami. Paralajmërimi gazetarit SPAK, gati për një operacion të madh me 150 të arrestuar në polici dhe prokurori. Burimet të medias tan brëmë se do të ketë arrestime masive tek punonjës të policis, të prokuroris dhe gjykatës, të cilët përmes aplikacionit Sky janë implikuar në veprimtari kriminale. Rubrika e res kanoni barkodin, rëfimi i rall i ish truprojës mjeku që donte të vriste së Liberishën. Shohim të tjera zhvillime, kalojmë edhe në pjesën e sipër me të gazetës Dita. Ishin Ramizi dhe Hekurani saj që shtynë dhe ndihmuan Enverin të arrestonte Kadriun. Shënimet e mjekut që nuk jeton më. Enveri propozoi dënim shkall-shkall duke çuar në detyra më të ulta, por dy benjaminët e tij të rinj e nxitën për të hequr qafe Kadriun pavones. Loja e fatit, shorteu i djeshëm, njoftimi me rëndësi telebingos shqiptare, pra edhe për fituesit në brëndësi mund të lexoni rasti Zhukri, hedhim pasuror gjyqtarit që i dha vulën PD-s. Që i dha vulën Berishës, fakt se e vule PD-s bëhet fjalë. Dy denoncime, akuza për plagjatur në zgjedhjet universitare, intervista mjeku, vdekjet nga kanceri në Ballkan kalojnë Bashkimin Europian, kur pensionistët bëhen shitës në rrug, rasti Afgan. Mirë, kishin gjitha zhvillimet edhe për gazetën Dita, në numrin e kësaj tëne për datën 10 qershor, kalojmë më njëherë me gazetën Shqiptare që është e radhës. E djafta në revansh në Europë, Macron shpall zgjedhje para kohe në Francë. Ky është zhvillim kryesor që i kemi në këto momente edhe në ekran. Tronditet e majta të djathtët marrin fitore në Gjermani, në Itali dhe në Holland. AFD fitoi 16.5% votave në Gjermani, ndërsa koalicioni i qeverisës i udhëhequr nga kancelari socialdemokrat Olaf Scholz ka humbur. Në foto është presidenti francez Emmanuel Macron, por në zgjedhjet për Parlamentin Europian, le të themi, kanë triumfuar më së shumti në disa shtete kryesore të djathtët. Opinionet e ditës, Dritan Hila shkruan, Mitsotakis dhe kërsënimet pa bukë për shqiptarët. Si duhet përkthyer dhuna politike në Europë nga Erion Dasho? Eci Mëtej, Fredi Beleri drejt zgjedhjes si deputeti Parlamentit Europian, renditet i treti nga partia e Mitsotakis. E djatha ekstreme fiton në Austri. Grupimi partive popullore europiane kryeson mbi socialistët në rezultate, pra në tërsi. Kryebashkiaku Erjon Veliaj, këtë vit presim 15 milion turist, opozita djeg ende goma në Shqipëri. Basha bonus 20.000 euro për fëmijën e tretë, subvencionojmë kredit për shtëpi. Familje shqiptare ka nevojë urgjente për ndim.
Vendimi, vrasja e recepcionistit në dhërmi, gjykata e Vlorës, Lënëburg, dy punonjësit e hotelit. Lezhë kapen me kokain, ekstazi dhe kanabis, arrestohen 3 persona, procedohen 9 të tjerë. Saranda, apel i Tiranë, zjerhuq 2 prokurorët, rëzon masën arrest shtëpie për ish deputetin e Partisë Demokratike. Dhe së fundi dokumentet, ishtë përndjekurit lista e re me emrët e përfituesve. Nga gazeta shqiptare, zhvendosemi kalojme dhe edhemi sy gazetës Telegraf, por me gjitha zhvillimet që pasqyrohen faqen e parë. SPAK ka gati mega operacionin me 150 arrestime në listë prokuror, gjyqtar, policë dhe kriminel. Ky është zhvillimi kryesor në gazetën Telegraf. Goditja e madhe e SPAK ka në fokus 10 punonjës policie, gjyqtar dhe prokuror që kanë përdorur aplikacionin Sky, nga ku kanë hyrë në kontakt me njerëz të botës së krimit, duke i mbështetur dhe favorizuar në aktivitetet e tyre kriminale. Mësohet se bëhet fjalë për rreth 150 persona, prokuror, gjyqtar, policë dhe eksponent botës së krimit, për të cilët do të kërkohet arrestimi. Pak ditë më parë, gjatë raportimit në komisionin parlamentar, kreu i SPAK-ut paralajmëroi se në radhë të gjyqtarëve dhe të prokurorëve që kanë kaluar vettingun, ka persona që janë shumë herë më të inkriminuar se ata që janë larguar nga vettingu. Kryebashkiaku Velia i Bashkia Tiranë do të ndërtojë edhe 2 shkollat e reja në njësin 5 dhe 13 shkojmë në zgjedhje me kokën lartë. Skandali i Teams, pasaportet që i shpëtojnë kërkimit në dogana, ja vërteta e Ervin Muçës për ndërhyrjet dhe kopimi databazës Teams. Fletë doktor Enrico Ceko, Shqipëria ndër të paktat vende që nuk ka përparuar ekonomikisht në 30 vite, populli në skamje, pasuria në dorë të oligarkëve. Shqiptarët midis perëndimit dhe lindjes dhe emri i popullit shqiptar, studimet akademikut Eqerem Çabej. Shqipëria ka qenë e orientuar më tepër nga perëndimi sesa nga fqinjët e saj. Emri i popullit albaner, albanais, albanese dhe si u zvendësua me emrin shqiptar. Nga viti 1072 i përmend shqiptarët bizantini Mihail Ataletes Edi Duram ka deklaruar shqiptarët që uan kështu pas Shqiponjës në flamurin e Skënderbeut ndodhet një shqipe. Anketa, korupcioni në Shqipëri. 90% mendojnë se korupcioni është alarmues. 77% e vlerësojnë rritje në 5 vitet e fundit. 72% e bizneseve u shkërkuar rishfet. Shqiptarët rendisin pushtetin qendror lokal dhe gjyqësorin si çeta korruptive. Frank Shkreli dhe Zëri Amerikës, 2 gëzime në një ditë. 9 qershori, ngjarje e veçantë që shënon 74 vjetorin e lindjes dhe 50 vjetorin e fillimit të misionit në Zërin Amerikës. Ja intervista e ish shefit të Zërit Amerikës për Telegraf. Marrëdhëniet shqiptaro-amerikane e kanë zanafillën në shekullin e 20, kur presidenti SBA-ve Woodrow Wilson përkrahu pavarësinë e shtetit të ri shqiptar. Mbritja në Shqipëri si antar i delegacionit të parë të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe si e hapën ambasadën e SBA-ve në Tiranë pas 45 vitesh. Speciale, flet luftar Paja, ju tregoi anën tjetër për zakonet, tekat e mia dhe të veçantat e skenës Bylisit, nga ku largova 3 herë gjysh. Ilir Luri, 200 vjetori Koto Hoxhit, nga burgu tek testamenti i tij. Kemi disa zhvillime në rubrikën Mozaik dhe Aktualitet. Biba i konkurencës se hetuam One Albania, se humbëm lekët e serverit. Anijet tets, ja si miliona euro të shqiptarve do i marrin kompanit offshore. Mjekësi, si të parandalojmë infekcionet e veshit nga ujë dhe kura. Ervin Resulli, shqiptarët rezikohen nga bruceloza, Ministria e Bujqësisë, hesht. Bedejat patriotike në luftën e Vlorës, 1920 komandantët dhe luftëtarët, si u formuar në 5 më qershor 1920 e para qeta antifashiste në Europë. Opinionit e ditës nga Vangjur Sara mund të zoni kulti individve që shtypin botën dhe që marlame shkruan ulja e interesave bankare. Elon Pase dhe gazetën Telegraf së fundmi
Do të kemë mundësi që të ndalemi në Panorama Sport, shohim edhe marrim zhvillimet sportive të ditës. Jemi pra vetëm 4 ditë larg kampionatit evropian, nis të premten dhe të shtunën është ndeshja e parë e Shqipërisë. Silvinho ka 3 dilema, si Shqipëria pritet të sfidojë Italinë për në ndeshjen e parë që luhet këtë të shtunë. Ismaili Ajeti dhe Hysaj Balliu, balotajet forta në mbrojtje në startin e Europianit. Strakosha apo Berisha, trenerin, nuk e kanë darë mëndjen edhe për Portën. Europiani prov, Milani Josh Armando Brojen. Treneri Iri Fonseca e pëlqen dhe në klubin italian janë të bindur për transferuar sulmuesin shqiptar. Kristian Aslani beson, Shqipëria dhe Italia kalojnë grupin. Kombëtarja zbarkon në Gjermani, masa kundër spionazhit. Ecim në të tjera zhvillimin pas do të rikthehemi të kampionatit evropian. Mercato, Vllaznia firmos me Qaton, Egnatia rikthen me Mollën dhe Kasën. Të kusht, reformat e Partizani, 4 lojtarë të tjerë drejt largimit. Blut, jo vetëm dita, Dinamo pret edhe 2 mes fushor. Tirana, lojtarë që synohen duan paradhënje, prapa skenat me Mercaton Bardhe Blu, klubit i brishen planet për afrimet e verës. Atletik, Luisa Gega e 5-ta në Europë në 3.000 metra me pengesa. Këllën e këshvillim nga futboli ndërkombëtar që kanë bëjnë mësë shumë të pra me kampionatin Europian. Testi me Bosnjë-Hercegovinë, në Azzurrët me frena dore, Fratezi vendos miqësoren. Itali, Bosnjë-Hercegovinë, mbrojnë e djeshme është mbyllur 1-0. Rivalet e grupit, Spanja të kaldatën, Kroacia, leksion Portugalisë. Kapiteni Gündoğan mos pris një golada nga Gjermania. Tre luanët frikë nga vjedhjet, ja si do të mbrohen yjet e Anglisë. Kundër Meksikës, Endrik merë përdore Brazilin para Kupës Amerikës. Me zhvillime nga futbolli Europian, përfunduam gazetën Panorama Sport dhe përfunduam gjithë pasqyrën e shtypit për ditën e sot me numrin e kësaj të hënë për datën 10 qershor të vitit 2024.